Villa Moa, organizou um grande festival, Blast in the Face of St. Martin. Por uma na demotra, top tour especial com o talent Mirjomor, Adelina Zorrey, de Claudian John Drecaj, me orquestra in nature live, si de canto procedura na DJ, Villa Moa, ju don gëzua St. Martin. Bileta kushton 18.000 lekë vjetra për person, ku përfshihen ushqimi dhe pijet pa limit, si dhe pa pranimin e telekamerave. Për prenotime, mund të kontaktoni në celular 067 27 24 027. Villa Moa, ju uron gëzuar St. Martin, dhe ju fton të festoni me ne. Adresa, Villa Moa, Ramza Bushat. Ju mirëpërisni. Shmë ke dalë në pencere, si del